vras veten para se të gjithve. Para të gjithve. Serbi vet masakrohet me thik para gjyqit. Në seancën gjyqësore, një shtetas serb, Zoran Jeličić, ka tronditur shtetin serb me veprimin e tij ekstrem të bërë para gjykatës. Jeličić ka dalë para gjykatës dhe ka thënë fjalët: "Tani do vras veten para të gjithve. Ju jeni duke mbrojtur Nebojsa Joksović, Joks, bashkëpunëtori i dëshmitarëve dhe nuk lejoni që emri i tij të përmendet në gjyq." Dhe më pas ai ka qelluar veten me thik në qafë dhe krah. Serbi u dërgua më njëherë në spital, por gjendja e tij paraqitet e rëndë. Në vitin 2009, klani Valjevo u arrestua në një operacion të madh policie për vrasje. Veprimtari kriminale, armbajtje pa leje, eksplozive, zhvatje dhe plagosje. Grupi të akuzuarve ku bënte pjesë Jeličić akuzohej se ka vrarë biznesmenin nga Valjevo, Zeljko Dedović, 30 vjeç, por Jeličić ka 10 vjet që është në gjykim për këtë çështje.